shumë interesante se si dëgjohet akulli. Ktu kalon ujë poshtë akullit direkt atje, edhe po të shkelësh, shi si dëgjohet. Duket sikur natyra ka gjuhën e saj. Akulli dëgjohet ndryshe, uji ndryshe, kafshët ndryshe, bimët ndryshe, edhe një arko ko si kur bie dëgjohet ndryshe nga një tomate. Nga një tomate, normal, tomate ja për pluq. Kurse arko ko si tjo, ose kur i troket në njëra tjetërn. Shumë interesante, jo vetë pjesa vizuale, po vetë pjesa akustike, si qëfar dëgjohet në gjitha mundet. Nga e dëgjohet nga sila në vjen, ato që shikon janë gjitha shqisat bashkë, dhe mundet dhe të shikuarit, dhe të dëgjuarit, edhe të nuhaturit, gjera të nuhat, edhe të prekurit, normale, sepse për të shikuarit, për të dëgjuarit, gjion dhe të televizor, për të prekur se prek dot, për shumë të prekja të prek dhe kjo pjesa e të qenit ftot, edhe të shijuarit, sepse një ushqim mund të shikosh dhe nga televizori, për kur shijon vetë është nivel më vete. Shumë interesante, dalë që jashtë nga njëherë, se ngelem në studio duke bërë montaje.